Merreni me mend. Veç dhe nxonsa në klasën e parë. Se s'po luni me ta, po me matura? Hajde, kush e kush po bon? Kush e kush po bon? Kush po bon me mu? Ka, sa shokë i ki në klasë? E sa mësusa janë këtu në fshat? Nja sa? 15. Këtë janë të Bistricës, a? Unë e kom gjetë një top edhe po du me lu me juve, pse s'ko fmi. Hajde ti me mu, ec. Gjuma. Hajde, ma shumë. Ho, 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 që kam e morit. Hajde. Ho. Që sa s'keni lu me top? Ho, ho, ho. Pse më nuk ma bëni për inati? Hajde. Hajde. Do më thonë, je ti, edhe është veç edhe një shok, që jeni dy nxanë. A këni pas ma shumë ahere? Që ka së nxonsa? Veç dy jeni. Merreni me mend. Veç dy nxonsa në klasën e parë. Cili po vjen ma marrë topin? Hajde, që këj vogli, hajde, hajde, hajde. Hajde merre. Ho, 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 ho. Qysh e ki emrin? Hajde për musu të të. Qysh e ki emrin? Donatë. Cilën klasë je? A je në shkollë hala? Ja. Për një me? Me kënë jeton? Mu me me babin. Me mamën dhe me babin. Sa shok i ki? Asnjë. Asnjë? Po, Kënë? Po këta ma të mdhaj janë për ty. A? E, hajde qëtu, hajde, po du më të... A e din naj poezi, a ke mësu? A e din naj poezi? Vjersh. Vjersh? Po, hajde, thoma një qëtu, mu kqyrëm. Ty? Po, mu kqyrëm. Çfarë vjersh e din? E di... U konë libër, jo, një beke, një godo beka, edhe jo, në shu një beke e modhe, me murë dhe sonë, edhe u hi u... Ujku. Ko të ujku, i ka thonë një munda juve, aty si kanë qeri, ka thonë ju si, e u hi në mirë, gjyta në ja kanë qeri ka hungër. A jenë mashtru ata keca ta? Po. Kush ta ka kallzu ty qit prallë? Ma ka kallzu tezja. Tezja? Po. Sa vjet i bote? Harrua. Sa? Harrua. Katra. Po. Pes. Cake. Bravo. Ju dua. Qysh?